Që kam parë ca shikime, kam parë ca gjëra. Sa shikime pas kemi dhënë në këtë shtëpi. Pas kemi dhënë shumë shikime. Shumë shikime. Do më thënë, Egli kishte drejt kur thonte që është love and hate relationship. It's not about love, me të drejtën. Po. Tani ta sqaroj unë pjesën e shikimeve. Pas situatës që ne patëm me atë fjalin, se gjithmonë më ndodh nga një fjali mua, këtu në shtëpi. Pas situatës që patëm me atë fjalin, kanë pasuar disa të tjera, të tipit që ti më ke thënë që Laerti që do flirtoj me Laertin. Kanë pasuar ca të tjera. Dhe unë me të thënë drejtën, pa çka mlefit që kisha me ty, Hera herës kam qeshur dhe kam qenë në një farë situate të tipit nxjem unë me këtë që e kam konsideru shok. Pra, ka qenë gjithmonë sikur apo zihemi apo ça po ndodh, se s'po e marr vesh. Kupton? Po. Ka qenë më shumë për këtë gjënë. Apo zihemi seriozisht, apo kapemi seriozisht me këto muhabete të cilat nuk kanë qenë kështu, nuk kanë ndodhur kështu, edhe thjesht plasën tani dhe ne normalisht do kontestojmë apo do themi çfarë ka ndodhur realisht. Kupton çfarë do të Po. Në fakt se huton shpeshherë. Thjesht humbas, okay. Hutoj, shpesh do më detyrosh Huton. çohem. Jo, okay, ja, do rikthejmë, do Do më rikthejmë. detyrosh Jo, jo, do çohem, rikthejmë, do rikthejmë, do rikthejmë. Atëherë, më kuptove këtu apo s'më kuptove? Për hir të atyre gjërave që ne kemi thënë gjithmonë, hajde i fusim një shen, bëjmë, kupton, bëjmë kot. Dhe ka qenë gjithmonë të bëjmë o vlla po zihemi seriozisht apo a jemi ne, kupton, ne të dy që kemi ne si shok në për shtëpi, apo po zihemi seriozisht dhe po kapemi për këto budalliqet. Se unë nuk mendoj që ajo fjali aty të ka prek jashtëzakonisht shumë. Prandaj erdha dhe thash, atë fjali mbaje, thash. A thash, atë fjalinë e ke thënë, atë mbaje. Po. Po. Po pra, nuk mendoj që ajo fjali aty të preku jashtëzakonisht shumë. Mu me thënë drejtën, kur më je drejtuar me hipokrite, apo që më ke mbajt në shtëpi që ku di unë, 1, 2, 3, sa ke thënë atë tua. Kam thënë ku do me dal, dhe pse tek dera Vodafonit, si të thoshte Viserno. Gjithsesi. Gjithsesi, unë mendoj që Po i bie anës e anës, sepse jam siklet. Jo, më në siklet jam unë, shumë siklet. Jam goxha në siklet. Po besoj që kam pa diçka o Danja. Ti ke parë, po. Besoj që kam pa ca shikime. Edhe se nuk jam në një moshë që Mos ndoshta tani mirë qa ke parë, po tani po shef më shumë se që duhet shofësh. Unë prandaj po të ri larg. Po vazhdoj shoh ca shikime që Shikime, që po si janë këto shikime? Do thoja të të njëjtës natyrë. Që i kam edhe unë. Të njëjtës natyrë. Çfarë natyre ke ti? Do më thënë për pëlqim, po të shoh edhe unë me pëlqim i bie. Qartë. Ke qenë inekzistent. Ke qenë të marrë me Lorin atëherë. Që po bëjmë, po luajmë apo jemi serioz? Kam shumë të drejt për drejt pyetje. Tanja, s'ka asgjë për të luajtur. Ha? S'ka asgjë për të luajtur. Është dram vetëm, edhe shumë ironike në fakt. Është shumë ironike, është fakta. Nuk po luan, nëse po luan ma thuaj. Do më thënë, nëse po luan, në sensin që, o Daja, unë të pëlqej, Se vemo atë se po i lën një njollë vetë. S'ka gjë. Unë të pëlqej edhe unë do e them këtë gjë në për shtëpi. Ë? Është më shumë. Qa është më shumë? Është më shumë. Pëlqim. Piqa, a ka më në këtë shtëpi? Është shumë më shumë. Ej, ej, ej. Më shumë çdo natë në ëndër. Më shef Çdo natë në ëndër. çdo natë të pi? Jo të pi, jo, eso, Çdo se të natë pi, të mund pi, t'ja lej çdo pijes. natë të pi. Nëse do ishe duke pi, ja lej pijes. Eso, Eso, më shef në eso, ëndër. flej, eso, dhe shef, shef, fucking natë në ëndër. Më shef në ëndër. Ah, vdiqa. Ore, e ke seriozisht që na çmende. Hiq mikrofonin pa. Po. Nëse, siklet. Jo, mos e hiq, se këtu jemi, jemi... Nëse, s'po ndihem mirë, do vazhdojmë pastaj si bisedë.